Po ku janë përfituesit? Për herë të parë, ky projekt ligj po jep mundësinë pajisjeve leje qëndrimit disa kategorie të reja të huajve që nuk kanë qenë parashikuar më përpara në listacionin e mëparshëm. Për shembull, kategori të personave pa shtetësi, duke garantuar standarde për lëshimin e lejes qëndrimit e duke përmbushur kështu të drejtën për qëndrimin e lishëm konform konventave ndërkombëtare. Së dyti, kategoria e punojësve lëvizës, apo ato që quhen nomadët digital, të cilët janë shtetas të huaj që punojnë nga distanca, ku instrument kryesor pune kanë mjetet e teknologjisë së informacionit. Pajisja e tyre me lejë qëndrimi si punonjës lëvizës do të synoj të rrëheqjen e tyre në Shqipëri, duke marrë në konsiderat numrin e rritje të huajve që punojnë në internet në distancë.